Sonte mysafire në studion Prizma e kam Leonida Molliqajn, e cila është drejtore ekzekutive e organizatës Qikat, e cila organizatë e cila merret me të drejtat e grave. Leonida, mirë se erdhën Prizma. Mirë se u gjeta, faleminderit për ftesën. Kam pas shumë mysafir edhe mysafire me të cilët kam folur për të drejtat e grave. Ju tash funi keni themeluar, keni ndërtuar një organizatë Qikat, keni bërë disa aksione interesante, edhe të cilat kanë pas edhe një impakt në publik, kështu, s'paku në media, kështu është pa. Çka konkretisht, edhe pse edhe për një organizat, për drejtat e grave, nuk mjaftojshin ato që ishin? Themelimi i qandrës për informim, kritik dhe aksion Qika përkon saktësisht me periudhën e shpërthimit të pandemisë globale. Në periudhën kur të gjithë umbëllëm brenda shtëpisë edhe punët e grave ushtua, ndërkohë që u rritën shifrat e dhunës në familje dhe rastet e femicidit. Pandemia shpërfaqi shtypjen patriarkale e cila ndonë se ekzistante tashme u bë dhe më dukshme, ndërkohë që rriti pabarazinë ekonomike edhe më shumë mes burrave dhe grave. Në krejt këtë shpërthim të problemeve në nivel global, ne pam si një mundësi iniciativen e re feministe Qika, e cila, për mes të cilës donim ta konkretizonim përpjekjen tonë për barazi edhe drejtësi brenda një konteksti social vendor. Për mes diskutimeve në zyrë e aksioneve në rrugë, përpunimit dhe publikimit të mira teksteve feministe të përkthyera në gjuhën shqipe, e lajmeve nga mbar bota, që i ka sot pas një viti e ka pru një mënyrë të re të artikulimit të pabarazive gjinore në vend, si dhe ka ndimu në mënyrë aktive në krijimin e një komunitetit të aktivistëve të angazhuar, të cilët edhe lexojnë e mësojnë për çështje gjinore, po krejtë këtë mësim që marrin edhe artikulim e shfrytëzojnë për me u angazhu në ndërhyrje, në diskursin publik edhe në ndryshim të politikave e miteve tradicionale të cilat i shohim si problematike. Kur po thoni këty një farë konstrukteve tradicionale që po quni si mite, keni pas disa aksionet të cilat kanë bo një farë buje në kuptimin e përplasjes një tavolinë të ushqimit, që shenë prit këto dhe që edhe pse pikrisht kjo, dhe më thonë, që ku dëshirejshë me prek me këtë punë? Të të marë si vitit kaluëm në gjatë po ashtë me një periudhë ku gratë në Kosovë, ato që ishin të punësuara u dashtë të punojnë nga shtëpia, e të dhënat në nivel global të reguan që gratë faktikisht jenë të hargju e ku i valentin e kohës në një pune të paguar me punët e shtëpis, ndërko që ato gratë të cilat ishin duke kërkuar pun, apo ishin të interesuar atë futën e tregun e punës, u këthyë një haprapa për shkak të mbyllës e bizneseve dhe vendeve të punës. Në këtë situatë, ne pam si mundësi që ta problematizojmë punët e papagumet shtëpis, me qëllimin për të kundështuar role tradicionale gjinore të cilat i kam përcaktuar punët e shtëpis si punë të grave. Punët e shtëpis historikisht janë nënvlerësu, pra nuk jenë pa të vlefshme veç për shkakun se i kanë bërë veç gratë. Dhe përplasja tavolinës e cila ishte e dekuruar dhe shtruar kujdesin maksimal. Wow, no braces, everything's hands-free. I was sonte mysafire në studion Prizma e kam Leonida Molliqajn, e cila është drejtore ekzekutive e organizatës Qikat,
e cila organizatë e cila merret me të drejtat e grave. Leonida, mi se erdhën Prizma. Mirë se u gjeta, faleminderit për ftesën. Kom pas shumë mysafir, edhe mysafire me të kom fol për të drejtat e grave. Ju tash funi keni themelu, e keni ndërtu në organizatë qikat, keni ba disa aksioni interesantë, edhe cilat kam pas edhe një impact në publik, kështu, spaku në media, kështu është pa. Qika konkretisht, edhe pse edhe për një organizatë për drejtat e grave, nuk mjaftojshin ato që ishin? Themelimi i qandrës për informim kritik dhe akson qika përkon saksisht me periudhën e shpërthimit të pandemisë globale. Në periudhën kur të gjithë umbëllëm brenda shtëpis edhe punët e grave ushtua, ndërko që u rritën shifrat e dhunës në familje dhe rastet e femicidit. Pandemia shpërfaqi shtypjen patriarkale cila ndonë se ekzistante tashme u bëhet dhe më dukshme, ndërko që rriti pabarazin ekonomike edhe më shumë mes burrave dhe grave. Në krejt këtë shpërthim të problemeve në nivel global, ne pam si një mundësi iniciativen e re feministe qika, e cila, për mes të cilës, donim ta konkretizonim përpjekjen tonë për barazi edhe drejtësi, brenda një kontekstit social vendor. Për mes diskutimeve në zyrë e aksioneve në rrugë, përpunimit dhe publikimit të mira teksteve feministe të përkthyera në gjuhën Shqipe, e lajmeve nga mbar bota, që i ka sot pas një viti, e ka pru një mënyrë të re të artikulimit të pabarazive gjinore në vend, si dhe kanë ndihmu në mënyrë aktive në krijimin e një komunitetit të aktivistëve të angazhuar, të cilët edhe lexojnë e mësojnë për çështjet gjinore, po krejt këtë mësim që marrin edhe artikulim e shfrytëzojnë për me u angazhu në ndërhyrje, në diskursin publik edhe në ndryshim të politikave e miteve tradicionale të cilat i shohim si problematike. Kur po thoni këtu një farë konstrukteve tradicionale që po qëmë nësi mite, keni pas disa aksionet të cilat kanë bo një farë buje në kuptimin e përplasjes e një tavolinë të ushqimit, që shënë pritë këto dhe që edhe pse pikrisht kjo, dhe më thonë, që kur dëshirejshë me prek me këtë punë? Të të marë si vitit kalumë në gjatë po ashtëp me një periudhë ku gratë në Kosovë, ato që ishën të punësuara u dashtë të punojnë nga shtëpia, e të dhënat në nivel global të reguan që gratë faktikisht jenë të hargju e ku i valentin e kohës një pune të paguar me punët e shtëpis, ndërko që ato gratë të cilat ishin duke kërkuar punë apo ishin të interesuar atë futën në tregun e punës, u këthyë një haprapa për shkak të mbyllës e bizneseve dhe vendeve të punës. Në këtë situatë, ne pam si mundësi që ta problematizojmë punët e papagumet shtëpisë, me qëllimin për të kundështuar role tradicionale gjinore të cilat i kam përcaktuar punë të shtëpis si punë të grave. Punë të shtëpis historikisht janë nënvlerësu, pra nuk janë pasur vlefshme veç për shkakun se i kanë bërë veç gratë. Edhe përplasja tavolinës e cila ishte e dekoruar dhe shtruar me kujdesin maksimal, shpërfaqi faktikisht shqetësimin përgjithsisht të burrave, po edhe në përgjithsi edhe shoqënisë, ndaj kundështimit të roleve tradicionale gjinore. Këta e kemi vrejtë mas miri për shkak të komenteve të shumta edhe mesazheve kërcënuese e reagimeve seksiste cilat i kemi pranuar si organizatë, të cilat faktikisht është këtë regun që burrat nuk ishin gati me pranu edhe me vlerësu punën edhe angazhimin që gratë e bojmë në shtëpis, edhe për mes kësaj këti kundështimi absurd, ata të reguan në fakt që leqë nuk e pranojnë që gratë e bojmë punën matë madhe brenda shtëpis, po edhe e nënvlerësojnë atë. Me një moment, tavolina u bo diçka fisnike, u bo diçka e rëndësishme, për deri sot të njëjtën tavolinë burrat na e dim që refuzojnë me shtru, po në të njëjtën veç pranojnë shërbim nga gratë e familjes. Kur flasim për këtë temë, dhe më thonë, tavolina, sofra, ushqimet, punët e grave në shtëpi, që sheshin jo ma thellë këtë problem? Ku në një farë forme, paka shumë e bosi kur në mjekësi, kur mjeku për me shëru një smundje që është për faqë këqyrë, ku ka fillu, ku ka njësë,
ku do të menis ky problem për menis me u shëru në këtë shoqëni, se ta zëm të burrat të pjekun ose të moshat të pjekur apo them, se janë veç burrat këtu. Është disi më vështirë, po dikun ka një pikë aty ku duhet fillu. Problemi i ndarjeve të roleve gjinore, që nën kupton edhe përcaktimin se çka është punë për burra dhe çka është punë për gra, fillon qysh në moshë të hershme të fëmijërisë, ku na jemi mësuar me i pa e prindrit, po edhe faktikisht edhe shkollën, edhe institucionet tjera të socializimit, që vajzat edhe djemt i trajtojnë ndryshe. Pra çka me çka mësohen me lujt, cilat lodra ju servohen vajzave dallojnë shumë prej atyre që ju servohen djemve. Që në fillim, pra vajzat mësohen që të kryen gjërat të cilat lidhen me kujdesin, me afërsin, me emocionet, me dashurin ndaj të tjerve, e shumë a pak me gjërat të cilat flasin për fuqi, e për pushtat brenda hapsinës ku jetojnë, apo edhe shkollës ku shkojnë. Ndërkohë që... Bazë kësajna të dytë, të më thonë, edhe fëmijët, meshkuj, edhe vajza bim preni edukimi, dhe me thënë i cili dikën e favorizon, ose në një farforme ja u trason rrugët ka me shku. Po, është e vërtet këta e shohim edhe në bazë të profesioneve që zgjedhin me i bo mandej kur rritën, kur e kanë moshën e aktivitetit punës. Pra i kemi pa që vajzat shumë pak shkojnë ka profesionet të cilat lidhen me angazhemat madhë, apo që lidhen me punë publike, ku janë madhë dokshme, aty ku shihën, aty ku pyten, ndërko që burrat, me qenë se janë rritë, që nga femiria me ati denë që ti ki të drejt me mëndu për senet mëdhaja, ti je i guxëm shumë ti ki privilegjë, burrat orientuar nga profesionet të cilat zakonisht kanë pesh matë madhe se sa të grave. Po për mu këthy të pytja se qka tash pas i jënë socializu në këtë formë të rendë, kjo momentalisht problemi kryesor është pabarazia ekonomike. Pra na nuk mundemi me folë për ndarjet pabarabart të punëve dhe brenda familjes, kur kemi katë shumë dalime në aspektin financiare dhe ekonomik të grave dhe burrave. Një numër tepër i vogël në Kosovë i grave kanë vende pune, ndërko një numër halo ma i madhi grave janë komplet përjashtume për tregut punës. Pra asë nuk janë të kërku punë. Edhe kjo automatikisht po i pozicionon në gratë veç brenda roli ty në të amësisë dhe të amëvisës, ku ato pëmbesin futuaj se përjetësisht në ngarkume veç me kujdesin dhe të tjerve, pra për burën i cilin në disa raste punan, por jo shumicën e herave të edit shkallën e lartë papunësisë në Kosovë, po edhe në rritjen e fëmijëve, edukimin e tyre, edhe shkollimin e tyre, ndërko që për vetën thuaj se po vendoset që nuk ka jetë jetër përveç ambientit shtëpjak. Në basë kësaj që apo fletë, Leonida, edhe në basë ty në diskutimeve që ndodhin rrëth kësaj problematike, disi janë dy qasje, në kuptimin një qasje është edukimi dhe kulturimi shëqëror, dhe më thëni me emancipim shëqëror që duhet të ndodhë, që kjo vjen në përmes fushatave të ndryshme, në përmes promovime ndryshme, në përmes shkolla. Dhe një anë tjetër është menaxhimi që i përket institucioneve, ma konkretisht shtetit. Në mund, jënë dy linja që duhet me shku paralel. Ta shë problemi është që, kur ka një fushatë, si që bënë jo, për me vedisu njerëzit rrëth kësaj, si kur aje që kishit në shkolla aksionin, më thonë atë idejnë e peceta në shkolla, e ki anën tjetër që dhëtë dhe shteti me ka në pjesë marës këto. Ta shë sa bashkëpunojnë këto dy linja, ose a bashkëpunojnë? Për atë dhe përmenda se janë urgjent, nevojshme politika urgjente të punësimit grave, për shkak se ne me gjitha të besojmë që kultura është një produkti i sistemit apo i mënyrës se si shteti ka vendosme me qeveris me vendin, apo se si shteti ka organizu shoqnin. Pra na e shohim se faktor këq në ndryshimin e mendësis shoqënore, politika shtetërore dhe ndërhyrjen e shtetit. Fatkeqësisht deri më tani kemi pa që institucionet e Kosovës nuk kanë bërë asma minimumin në këtë drejtim, edhe këtë them tu bazuta zëm në kurikulat e shkollave në të cilat mësojnë fëmijët tanë, ku janë të përmbushuna me stereotipe, ku grati paraqesin si ma të parëndësishme, ma
me zot ultë edhe matë papërshime në gjithë shka qka është të rëndësishme për shtetin edhe për shëqnin, ndërko që burrat i paraqesin në një form krejt tjetër. Edhe do me thonë fëmija lirët më që në familje po i mëson këto diskriminime apo stereotipe, po edhe në shkollë po i sërbohen. Kështu që institucionet jënë barësit kryesor të ndryshimit cilë dhe duhej që të mernin nisma edhe iniciativa konkrete për me ndryshu formën si shëqnia pra funksionon. Mirë, kur flasim se zakonisht shtetin e shojim në një dioptri shumë kështu e zhveshim për shumë gjana, mirë po konkretisht ka po flesni jo është ku shtetit dhe të me kam pjesë marë se kryesor ka njerë edhe mi ka njerë po shumicin rrasë edhe mi qelë rrugët. Qa përdo me thame këta është, ku do të me bo presion që qofë në përmes formave ligjore? Përshka këse ne dim, ne kemi të zonë një lesh kur vim të puna e trashigimist pronës në familje, që është një problem shumë i madhë. Ne dim që shteti e kanë dhirë një legjë edhe ku ligji fletë mirë. Mirë po realisht, mentaliteti shoqënor është probleme dhe qysh me ndryshu kjo? Faktikisht institucionet në Kosovë, nga jo që ka kemi dëgju deri tash, janë di shpesh shumë rahat kur janë kritiku për pabarazi gjinore, tu arsyetu që Kosova ka ligje edhe regulore kogja të avancume në këtë drejtim, gjë që është përgjithsisht e vërtet, për në anën tjetër institucionet e harrojnë faktin që ligjet, si form e vetme nuk mundin me pru ndryshime. Pra, ne kemi raste të ndryshme që kemi ligje të cilat si rasti i pronës, për shambull, të cilat nuk jam muhojnë grave të drejtën për qasën trashëgimi, po ajo që ka ndodhë është krejt e kundërta. Do me thonë mungojnë mekanizmat e veçantë të cilat do të ndikonin. A do duhet ishte ligji më i prerë, në kuptimin asaj që nëse i ndahët djali du t'i ndatë dhe vajzës, dhe mën, a du t'i jetë më arbitrar? Unë besoj që në shumicën e vendeve që si që është Kosova, ku ka nevoj për me ndryshimet me qenë matë shpejta dhe ma radikale, duhet me pas aksione afirmative. Për shambull, si që në rastin që po e përmen ti, po ashtu është rasti edhe i kuotave. Për shambull, me një vend si Kosova, kuotat me gjithate e kanë lujt një rol të rëndësishëm dhe jo vishëm për fatësem, po me gjithate kanë pru gra prej fshatrave, prej profesioneve të cilat ndështë në një moment tjetës këshim pas shansa me u përfshin jetën publike. Kështu që edhe në rastin e ligjit pronës, edhe në rastin e trajtimit dhunës në familje, edhe në të gjitha rastit ku ne kemi probleme shumë të dokshme të pabarazis gjinore, shtetit duhet me prodhu politika edhe regulore të cilat e mundësojnë zbatimin e ligjit. Pra, zbatimi i ligjit nuk ndodhë veç për faktin që te e ki publik në faqën zyrtare të qeverisë. Për shembull, ligji është thot aty që se cili fëmi do të jetë pjesë e trashëgimisë. Mirë, po, aty e lënë mundësin që në vullnetin e fëmis është të pranoj se të mos pranoj, të hiqë dorë, dëmën. Kam lexuar ligje në përvendet të ndryshme ku kanë qenë arbitrare, ku nëse një fëmiu t'i ndahat, nëse janë tret të treve duhet ju ndahat, edhe pas taj, kur ajet kalon në pronësit të tyre, ata mund të vendosin vullnetshëm me hiqë dorë për isaj. Po para prakisht një herë do të mënda. A do të ishte një ligjë kështu maj konvenu shumë aktualisht, përshka kësë aktualisht është në vullnetin grave, vajzave të cilat thonë se tash në herdime dhe që familja është e shejt, borgji ndaj familjes, ndjeshëmërit e këto, dhe mënë, zakonisht shumicin e rastove vetëm heqin dorë. Po, se në momentin kër e lenë në vullnetin e shoqënis, pra në e shohim se qëfar ndodhë. Vajzat të qenë të rrituna me idenë që i takojnë shtëpisë huj, ato për një me besojnë që është marre dhe pandershme me trashëgu pronën e babes edhe nanën së tyne. Për shkak se as nana tyne nuk ka trashëgu pronë, as ato nuk mendojnë me trashëgu pronë, të njëten mentalitete e bartin edhe tek gjeneratat e reja. Pra, nuk mund të flasim për vullnet, për dere sa kemi ka shumë shtypje. Nuk mundi me folë për dëshirë, për dere sa kemi ka shumë pabarazi.
Grat, edhe nëse mendojnë që prona nuk ju takon atyre për shkak se ju vjen keq prej vllaznit ose për shkak se mendojnë që nuk i përkasin asaj shtëpie, shteti do duhej të ndërhynte në këtë rast. Për shkak se grat edhe kur po martohen, prap nuk ju takon prona te burri. Pra i kemi disa raste të divorceve ku grat po mbesin pa pronë edhe te burri. Pra grat faktikisht nuk kanë shtëpi në Kosovë, as të burri, as të baba, e kjo mendojmë që është një prej problemeve kyqe, e cila e cënon lirin edhe pavarësin e grave. Në momentin që nuk i hapsin për me jetu, te ki më konë shumë ma e varën ekonomikisht prej burrit, ki me duru ma shumë dhumë psikike, fizike prej burrit, edhe ki më martu në kohën kur prendrit mendojnë që ti duhet shumë martu. Jo, dhe mos dëshmërisht vetëm prej burrit. Vjen edhe prej rrecit familjes, do më në është me gjanë se sa... Po, e vërtet, edhe prej shoqërisë në përgjithësi, se në momentin që je një person që nuk i pag, edhe nuk i pron, ti në përgjithësi je ma i stigmatizum, po edhe krejt njerëzit nuk kanë me mendu për ty si një person i pavarë një cili meritan një dhendë në këtë shoqëni. Pra arsyeja pse burrat respektohen ma shumë se gratë, është bashkë për shkak që e kanë edhe qëtë kapitalin e cilin e trashëgojnë zakonisht. Mirë, tash po flasim për një temë që është e ndihshme edhe shpeshherë prodhon një trishtim në shoqëni në kuptimin e asaj që shpesh dëgjojmë qysh shumë gra përfundojnë me fatalitet nga burrat e tyre, nga familjarët e tyre. Qa du të them është institucionet shpesher kanë të regu një neglijëncë në rastet të caktuarat që i dim edhe bëse që dhe të nëjë përmen. Qka ishtë dashtë, cile ishtë dashtë me konë lidhja mes një qytetarit këtë strejtum, në këtë rast po flasim për grafo, edhe për cilin dhe që është i ka ekspozu dhunës, edhe institucioni të zamë institucionet e sigurisë edhe të gjitha. Po në faktikisht institucionet e drejtësisë në Kosovë kanë tregu që janë vish një pasqyrë e shoqërisë patriarkale në cilën ne jetojmë, për shkak se rastet e shumta të ankesave të grave të cilat kanë shku me raportu për dhunën që e kanë mësu qof nga baba, vllau apo burri vet, po në përgjithsisht nga burrat, kanë has me njëherë me një para gjykem, qofë në stacionin policor, do me thonë që është hapi parë për raportimin e dhunës, ku shumë prej grave ju ka thonë që mirë ta ka bo, që shke orë me raportu babën ose burën, ti ko ke pa moralshme, pse e vesh, kështo, që shke mujtë me orë vetë në stacion, edhe një mori tjera akuzash të cilat gratë, para mendom, e kanë marë guximin me shku me raportu rastin, edhe ju në balafaqu me një herë me një stigmatizim të këti. Sepse ne... Se kjo lem të nëj e kërjen një mjegull... Jo, pikrisht mënyra se si jën trajtu rastet e dhunës në Kosovë, i ka shty gratë edhe ma shumë me u friksu prej ides me raportu rastin e dhunës. Përshkak se në Kosovë nëse raportën rastin e dhunës, nuk do me thonë pa tjetër që ki me gjetë për krajet institucioneve. Fatkeqësisht... Kjo mund të bëtë rrezik. Po, ka ndodhë dhe rastë kur ka pasë rezeke, kemi rastin e Sabahate Sopit, e cila është një viktime femicidit vitin e kaluar. Sabahatja pas vrasis e saj është prej medjave është zbulu që ka qenë përsan gruaja e cila e ka raportu burrin në institucione publike, ndërkohë që prap institucione publike nuk kanë marë masa ndajti, edhe i njëti e ka qëllu për vdekje Sabahatën. Për shumë për rasin e Sabahatës edhe avokati popullit kanë zjerë raport i cili thot që shteti ja ka muhu të drejton për jetë. Edhe në këtë drejtim, menojmë që e drejta për jetë edhe e drejta për siguri fizike është një prej seneve elementarë të cilën shteti e ka obligim me na ofru. Në rastet të tila që janë të shumë, ta është rastet edhe i Marikonës që u vra këtë vetë, kalëzën qysh institucionet fatkecështë edhe pas rastetve brutalit që ka ndodhë, asë njëherë nuk kemi pa na iniciativë e cila ka të regu që jena të shku në një drejtem më të mirë në këtë drejtem. A ka posë thirën e përgjithsi për personat të caktum në këto rastet që pi përmendni?
Jo, përgjithsisht jo. Na nuk kemi pa, do më thonë, dënimet që janë dhonë për mënyrën se si janë trajtu gruat në prestacione policore, apo për shembull ka edhe raste kur edhe kisha pas qef me bu këtë krahasimin kur burrat i vrojnë gratë edhe gratë burrat, për shkak se është një temë interesant me e pa. Për shembull ka raste në Kosovë kur burrat i kanë gratë i kanë vrarë burrat dhe shumica këtyre rasteve tregojnë që janë raste të cilat janë kon viktima të dhunës sistematike nga burrat. Është rasti i zonjës Suzana Zogjani, e cila tash po e vuan një dënim tepër të madh në burgun e Lipjanit. Suzana ka dokumente të cilat tregojnë që ka qenë viktimë e dhunës në familje, ka dokumente të cilat tregojnë që burri vet ka qenë në burg për raste të dhunës në familje në Francë, ndërkohë që në momentin kur Suzana e ka vrarë burrin sipas saj në moment të vetëmbrojtjes, prokuria dhe gjykatat në Kosovë kanë vendosur prapë me dënu maksimalisht për përshtypjen time për shkak se e kanë paragjykuar që është grua, tu i hedh poshtë krejt këto masa lehtësuese të cilat tregojnë që ka rëndësi pse e vranë burrin. Na e dim që në shumicën e rasteve burrat janë ata që i vrojnë gratë. Ata që kanë pushtet, ata vrojnë, nuk vrojnë viktimat. Viktimat vrojnë në shumicën e rasteve atër ku dojnë me u vetë mbrojt, edhe nëse nuk është momenti aty të u vetë mbrojt, për faktin që kanë përjetu dhunë të vazhdushme, psikike dhe fizike. Rasti Suzanës është rasti maj mirë që tregojnë që është institucionet e Kosovës. A më në shpële shpjegu për publikun pak më detajisht, dhe më thonë, kësi kronologi? Po, Suzana... Qa ka ndodhë? Suzana ka jetu në Francë me burin e saj edhe me djalin, edhe në një moment e ka vra burin e saj gjëtë cilin, ajo e ka pranuar edhe para gjukatës, por ajo insistant që ka qenë viktime dhunës në familje edhe që akti ka qenë vetë mbrojtje, gjë për të cilin ka disa dokumente që vërtetojnë që burri i saj ka qenë i akuzuar për dhunë familje, ka pas masa mbrojtse nga burri i saj për një kohë të gjatë, ndërkohë që çka është interesant, se na jena marrë edhe me rastin e gjykimit ndaj Suzanës, në krejt vendimin e gjykatës vrehet një tonë para gjykus ndaj Suzanës, ku flitet për tradhti, raporte jo të mira, familjare, do me thonë gjykata është të lëshu deri në qëtë nivel, apo e kemi rasin ku thuhet fantazia e të akuzuar, e shkon ashtë ljarë sa edhe hishkoku të tja kishtë e lakmi. Gjëtë cilë nuk e kemi pa kur jenë akuzu burat vrasës. Ndaj burave vrasës deri këtë vetë, se këtë vetë kemi pas avancem pak në dënime matë mdoja, gjithmon ka pas ka egzistu një tendens me u shpërfaq që kanë pas probleme psikike dhe emocionale në momentin kër e kanë kry aktin, gjëtë cilë apra i ka, ja u ka lecu edhe dënimin. Ndërko që Suzanës nuk ju ka leju, apo ju ka mohu e drejta për egzaminim psikik, që na mendojmë që është një për ave elementare të diku që është i akuzum për vrasje. Suzana ka kërku me pas egzaminim psiqek mas rastit për me tregu që gjendja asaj ka qenë e keqe, edhe gjukata ja ka muhu për drejt. To janë vishë disa raste që fjasin për trajtin pa barabart brenda institucionëve të drejtësisë. Kur po flisni jo, unë kështë të mëndu për shkolla, dhe më thonë organizimi shkollave tona që shënë qohë publike, qohë shkollave private, fillore të mesme. Tash ne dim që jemi një shoqëni që ushtrojmë dhe njëni tjetit shumë bullizëm, dhe më thonë. Kemi paragjykimet mëdhaja. Qa du të them është, qysh mujna na me ndërtu një sistem edukativ arsimor ku do t'jeshte më liberal në kuptimin e komunikimit, në kuptimin e saj. Pse po du të them që sa kini ju, sa mundi me marrë informata se cilja është gjendja në përshkolla? Qërëm, në përgjësi, shoqënia kosovare shoqëni e dhënshme. Për këtë kemi dëshmi, jo vetëm rastet e dhunës ndaj grave, por në përgjësi
mënyra se si adresohen problemet edhe pak nacit edhe ndaj mes fëmijëve për shambull, flasin për një shoqëni dhënshme. Na kemi plot raste të cilat ju në publiku në media, kur janë rrah fëmijët edhe mënyra se tjerët e kanë ingjizu edhe e kanë publiku edhe nuk e kanë një as vetëm për gjecë që me ndimu ose me ndiku. Këta nuk e bëjnë vesh fëmijët, e bëjnë edhe të rritë. Jo, po kem të folë specifikisht për burimin, qysh edhe nuk është për më u befasu, kur shohim rastet të dhunës edhe të këtë rritë, sepse e shohim pra një të nësën edhe të fëmija, dhe është u rimbjell prap një mentalitet problematik. Në anën tjetër qëta fëmi, në familjet e tyne, përgjithsisht kanë pa rastet dhunës. Nëse i kanë reja ata, nëse si kanë reja ata, i kanë pa babën të e rejnanën, edhe në përgjithsi pra jenë rritë edhe eduku që dhuna është një formë për mes të cilës duhesh me i zgjidh problemet. E qka së është u bo shkolla... Da dhunën e konsiderujmë si edukim. Si edukim. Edhe në shkollë, kemi pa shumë raste që hala përdore dhuna si metod disiplinimi. Pra hala në shkollat e Kosovës, fëmijët rrahën për shkak se nuk sillen mirë, për shkak se nuk e mësojmë simen që shduhen, edhe nuk kemi qysh me pritë ndryshe që ka me ndryshu situata tu e pa hala edhe prej autoriteteve që konsiderohen të fëmijë që prindi edhe mësusi, prapë dhuna është pa si metod. Pra nëse shkolla nuk ka me ndryshu në mënyrën se si fletë më përgjësi për individin edhe shëqrin, s'kena me pas për njësim. Kështë duhet me ndryshu? Duhet me ndryshu në ne tek një kontrol shumë a i ashpër në mënyrën se si mësohën fëmija sot, ku po flasë kontrol është edhe në teknikat dhe strategjit se si mësose dhe arsimtarët ligjerojnë dhe silën me fëmi, po edhe ndryshimi kurikulave të cilat e përmenda ma herët që janë të jetë problematike. Në anën tjetër, ne konsiderojmë që një land, si që është edukimi seksual, edhe një land cila flet për drejtat e njëriut, qoftë mundet mu qujtë për drejtat. Është edukata qytetare? Është edukata qytetare, po na e dim që brenda librave të edukatës qytetare ka tepër pak tema që prekin raportin me tjertë. Ma shumë flasim për kushtetutën, ligjen, se si duhet e jemi të sjellshëm, po shumë ma pak flasim për cenimin e integritetit tjetërit edhe drejtave tjerve. Për shambull, edhe në atë rastë kur është kur është pjesë e kurikulave, historia të regonë që shpesh një neglizhu prej profesorve, për shkak se kam pa të rëndësishme me folën këtë drejtim. Pra, një kurikule cila do të ngërtante me vete barazin gjinore, e cila nuk është vishë për drejtat e grave, po barazin gjinore në kuptimin se qësh është problem gjinia, edhe qësh nuk ka kuptim me pas raporte pa barabarta vesë pëse dikush i tako një gjinie tjetër, apo një jet një tjetër, apo një race tjetër, është problem. Pra, na jemi tu pa fëmi që jënë tu rritë racist, seksist, edhe fashist, gjithë dhete ma shumë, edhe aty duhet me ndodhë ndërhyrja. Mirë, nuk e di sa ka me ndodhë kjo, aktualisht ka vite që nuk... Nuk ndryshojnë kurikulat, ndryshojnë gjdo vit, po nuk di sa... Nuk di dhe sa ka presion në këtë drejtim për me i fut këto. Mirë, para disa dite ishte një slogan interesant, më thonë. Politika është punë për gra. Zakonisht punë të mëdhaja, punë që zgjidhin probleme, ose që krijojnë problemet mëdhaja, shihen jenë pa... ose përjetuhën në shoqëri si punë për burra. Ku keni dalë në këtë? Apo, politika është punë për gra, është titulli i gazetës sonë të parë të Qikës. Pikrësht për këto që i folëm edhe maherët, arsua e titullimit politika është punë për gra, që ndronë në faktin se na kemi dashtë me kundështu konstatimin e përherë shumë që politika është punë për burra. Mirë, kështu Leonida, politika punë për gra, një shoqëri patriarkale, si që thatë, dhe si që jemi, patriarkalizmi nuk është vetëm të burrat, është i shtrim edhe të gratë. Dhe më thonë, në nënvedia, ose normalizimi asaj gjendje ku gratë thonë se kjo nuk me takon mua, dhe më thonë, edhe më shqitë si normale, që du të thëmë, cilë është rëziku i kësaj kur gratë vinë në politikë, po mëndësia ty në këtë drejtim nuk kanë ndryshu për i mëndësisë të burra?
Po, sistemi patriarkal i prek njëjtë edhe gratë dhe burrat, ka njëherë i prek edhe ma shumë gratë, për shkak se janë viktima ma të mëdhaja dhe din me qenë me përbrensu halo ma shumë sistemi, në kjo është shumë problemi madhë, për në anën tjetër në momentin kur asë nuk ja jep shansën dikujt për me u përfshi në politikë, ose në qëfar do qështje tjetër publike, ti edhe ma shumë jetu e largu prej mundësis që me ndodhë ndryshimi. Pra, veç fakti që përfshihesh në qështje publike, ti intereson qëka politikat të cilat munën me prek, jo veç jetën e grave, po dhe jetën e qytetarëve në përgjithësi, ta jep ty një mundësi për me pas që qësh bota funksionon, qësh shoqnia esë për para, dhe është me gjithatë një shansi i ri për me mujtë me ndryshu edhe me qenë ma i pavarën. Politika është punë për gra, për shkak se kuvendet komunale, për shkak se kuvendi i Kosovës, janë institucionet te për të rëndësishme ku vendoset jeta e komunitetit. Arsyeja pse plot çështjet grave, të cilat po i diskutojmë sot, probleme thelpsore, me cilat ende ballafaqohemi, janë me të kash pak trajtume, është edhe për faktin që përgjithsisht politik bërësit kanë qenë burra. Besoj që pajtohemi për këtë. Dyqysh është e dukshme që një vetë më spranije e ty në vatu, nuk, problemi nuk ekziston. Nuk ekziston edhe ka, ka qenë një tendencë vazhdueshme për përjashtim të çështjeve gjinore nga diskutimet publike. Ekziston një hezitim i hatashëm për me fol për problemet cilat i prekin gratë në Kosovë. E kanë vrejtë edhe në momentin kur jam për shambull fushata zyore, kur të thiran me fol për programet politike. Shumë pak leqës e kam pjesë programit, po asë edhe gazetarët hezitojnë me pytë që është jetë të cilat faktikisht prekin drejten elementarët, të zëmë drejten për jetë, drejten për punësem, gjithë foljet në termat për gjithshëm sepse ato ju takojnë burrave. Ndërko, kur dëshirojnë të diskutojnë për qëfar ofronë subjekti politik për çështje gjinore, i thrasin të gjitha gratë e partive politike. Pra aty po ja ulojnë barën që duhet me bo ndryshimin grave, ndërko nuk po i përfshim në pozita vendimarse në cilat ne konsiderojmë që me gjithat mundër me lutë rajtë rëndësishëm. Kë problemi i dhunës ndaj grave nuk është problem lokal, në ndodhë gjithkon në përbotë, dhe në venet më të zhvilluara, ne ndëgjojmë raste, mirë po, qka e dalon këtë mes nesh dhe vendeve të zhvilluara, është se shteti, mekanizmat, normalisht dikush del jashtë kontrolli. Mirë po, e kanë të thirrur përgjithsinë, në më thonë, është tepër e rëndësishme kjo këtu tek ne. Me ndërtu, kemi ligje, kemi institucionet sigurisë, kemi gjykata, kemi polici, gjitha kemi, po thuajse, në një mas të madhe. Mirë po, çka nuk kemi ne? Nuk kemi përgjithsi, thirrje në përgjithsi. Pra, çka duhet me bëni si shoqëni, edhe si politikë, çka duhet me kërku pej politikës, se ne shpesher i kërkujmë gjitha gjana, po në fakt ato që e në thelbësore është që ka lidhen me jetën e se cilit këto. Cilet janë mekanizmat që dhëtë me ndërvepru për me shty për para politikën e cila me i marë sërizisht rastët të cilat janë të dhunës se që farë dëshme e së më dhunës grabë. Ekziston një tendencë e përhershme që problemet që prekin gratë apo edhe dhuna, do me thonë si një për problemeve kyqe, me u pasi si probleme private. Do me thonë e kemi dëgju shpesh edhe prej institucioneve publike, kur thonë që ish po baba se kalon, ose vetë po i shkon edhe kjo problematike, kishim pas problemet brendshme, ekziston pra një mënyrë se si institucionet e tërheqin përgjithsinë nga vetja, edhe tentojnë me paraqitë si problem kulturor. E këto ne i dallojmë, për shkak se unë mendoj që institucionet publike në momentin kur kanë marrë përsipër për me drejtu vendin, e kanë përgjithsinë kryesore, edhe kjo është e rëndësishme me u mbjell edhe tek qytetarët. Tek unvret një hezitim të jashtëzakonshëm edhe të qytetarëve për me adresu një problem që ju ndodhë, një pabarazi si pasojë e sistemit. Ma shumë kanë tendencë me fajsu vetën, se sa me thonë që sistemi s'mi ka kriju kushtet. E kjo është shumë problem. Na zgudzojmë me bartë përgjithsin të shoqënia. Na duhet me të regu që këtë sistem është të e prodhu qëtë formë të organizimit shoqënor, e për që ata, protestat në rrugë, aksionës simbolike, lezimi e mësimi, artikulimi i shtype se pabarazis, ndërhyrja në
grupet parlamentare, në komisionet e rëndësishme parlamentare, në kuvendet komunale, ka do që të mundemi, groa e burra, vesh në qatë formë kena me mujtë me problematizu shumë a shumë sene cilat jënë metë në nëhije, vesh për faktin që i ka kam prejkë jetën e grave. Në një, se tash, gjërat duhet kërku në konkretësi, dhe më thonë, fjallë ka shumë, ndëgjojmë politikanë që kanë fjallë shumë të bukra, shumë të mira për me i zhjithë problemet, por në fakt ato përfundojnë në një studio televiziv ose në një paratitje publike. Qa du të them është, a do duhet krijohej nëj mekanizm institucional në kuadrët kuvendit Kosovës, ose kuvendeve komunale, mekanizm që merët me këtë problem, dhe mund që e krijo një lidhje qytetarë, komunë ose kuvend, edhe institucionet sigurisë. Po, bashkë për faktin që s'ka egzistu interesimi institucioneve, e kemi edhe këtë kaos, do me thonë, të bashkëpunimit për cilin po flasim asat. Por në anën tjetër edhe mënyra se si institucionet kanë funksionu deri sot, të qenë shumë të ngurta, edhe të i publiku vendimet e ty në vesh në për faqet e Facebookot, pa i diskutu fare me grupet e sënume për cilat nështë ta i kanë prodhu ato politika, i ka tërhek njerës edhe ma largë hapit për me sënume ndryshu diçka. Për shambu për përmendi një rast ma herët që falim edhe për fushatën me produkte menstruale që e ka bo qika, gjatë kohës kër na kemi shpërnda peceta menstruale në shkolla publike, në gjatë këtë viti, a përveç që kemi hasë në bashkëpunim shumë mirë prej shkollave me cilat kemi bashkëpunu për me shpërnda pecetat, e kemi po edhe një gjë problematike. Ta zëmë që pecetat menstruale taksohen 18% në Kosovë, pra konsiderohen si produkte luksi, edhe në momentin që ne e kemi fillu me punu në këtë drejtim, e kemi pasi një mundësi me fillu një iniciativ për mes kuvendit Kosovës, ku do të synojmë që të androjmë këtë mënyrë të këtë politikë. Pra ta shkërkojmë që pecetat menstruale me taku tek mallrat me zero taks, përshkak se mendojmë që kjo e prek drejt për drejt, edhe shëndetin e grave, edhe varfrin menstruale, cilë është një shkallë të i për të madhe në Kosovë. Po du me thonë që ka mundësi për me ndërhy në politika të caktume, po për cila dush me pas me i dhonë shumë zharë edhe mu mundu te për shumë edhe me të marë seriosisht institucionet të Kosovës, se më përgjësi kanë tendencë mos me të marë seriosisht. Edhe një pytje, ne themi se jemi popullë, shëqëri shteti varfër, edhe punësimi është i vështirë, dhe më thonë. Edhe kjo përdoret pastaj kur kërkohet edhe për gratë, dhe më thonë, mundësi punësimi, kjo është një aja farë maksima që dhëtë me pritë se po presim të gjithë, për se s'ka mundësi, dhe më thonë. A qëndrën kja, po qysh dhëtë me upakja? Se ka dhe të atilë dhe të atila që thonë që puna në shtëpi e grave duhet punë e cila duhet paguat. Sepse ajo ka qmim, duhet ketë qmim. Po, kjo është diskutim i filluar shumë matip mbi idenë që apë duhet me pas pag për punë të shpis, dhe kjo ka hapë faktikisht edhe diskutimin për vlerën e punëve të shpis. Ne ma shumë besojmë që gratë duhet me unë zërë për shpis, se sa që besojmë që gratë duhet me marë ndima, qëfar do qofshin ato financiare, për me i bo punë të shpis. Ne e konsiderojmë si të rëndësishme, në do me thonë diskutimin për pagën për punë të shpis, po nuk jemi të sigur që momentalisht në Kosovë rimbursimet financiare për punët e kujdesit nuk kanë me ndiku negativisht në jetën e grave. Kjo ka qenë edhe një prej sanave të cilet e keme kundështu edhe në politikën e fundit të qeverisë të Kosovës për pagesat për lehona, për shkak se e kemi konsideru si një nismë e cila në ne nuk ka analizë ligjore, në ndë është bo kryen veti pa diskutim e organizatet e grave në Kosovë, edhe nën tre e ka vullos faktin që veç gratë janë kujdestare të fëmive edhe veç grave ju ta kompushimi lindjes. Na qëndrojmë për pushem prinderor, ku burre dhe gruja e ndajmë barabart pushimin e lindjes edhe kujdesen barabart për rritjen e fëmive edhe krejt punt e papagume brenda shtëpis. Mirë, Leonida, këta ishin minutat për këtë intervjist, falimderit që ishin e prizme dhe diskutum për këtë problem, vazhdojmë, diskutojmë, zidje, shohim shumë pak.
ose lëvizjet janë shumë të vogla, shpresoj që do të lëvizim që të kemi një shoqëni e cila komunikon më normalisht. Faleminderit për mundësinë. Faleminderit shumë. Shikoj, nderuar, ishim me Leonida Molliqaj, e cila është drejtore ekzekutive e qendrës Qikat, dhe më thonë e cila merët me të drejtat e grave. Shteti, sikur ne që jemi për me mbrojt shtetin, edhe shteti është për me në mbrojt ne. Askush nuk ka lidhje çka kemi, e kemi familjar apo jo, askush nuk ka të drejtë të ushtrojë dhunë mbi ne, ose mbi tjetrin, as ne s'kemi të drejtë. Kështu që dhuna duhet adresu. Adresimi është policia. Policia duhet të reagojë, nëse nuk reagon duhet të thirrët në përgjithësi. Secili zinxhir në rendin e shtetit, ai që nuk reagon ai duhet thirrët në përgjithësi, për shkak se këto janë probleme të cilat nuk janë probleme të izoluara ku një dhunë brenda një familje është problem i asaj familje. Ajo në fakt është problem shoqëror, është problem i shtetit. Faleminderit që ishin në Prizma.